është personale, avokati nuk është hasmi prokurorit ose dhe kundërta prokurori, janë kolegë në radhë parë, janë subjektet procedimit penal të cilët parashikohen kodit e procedurës penale dhe duhet të sillen me respekt me njëri tjetrin. Edhe në qarqet e avokatisë kemi ngjarje kriminale të rënda, është vrarë një avokat tjetër u sulmu, po të keni parasysh avokatin e zotit Berisha, që i ranë me gusht. Dhe ajo kaloi në eshte, po ishte goxha e rëndë. Po pra e rëndë. Se ishte edhe për pronat e ishte një mishmash që... Po pra kjo, pranaj avokati është në bazë të kodit procedurës penale, ushtron detyrën e tij me dinjitet, ka drejt bëj mbrojtjen, ka drejt bëj oponencën, gjërat nuk mund thot prokurori që kështu e mendojnë shpejt vej firma aty, absolutisht. Mbrojtja duhet të jetë efektive, duhet të paraqit provat dhe organi procedurës ka drejt duhet marrë edhe provat që kërkon mbrojtja. Pra edhe provat që nuk jo vetëm provat që fajsojnë panderën, por edhe provat të cilët tregojnë më pafajësinë e tij. Dhe avokati nuk mund të cënohet në punën e tij, sepse po cënu punën e avokatit ka rënë sistemi i drejtësisë. Okej, ka rënë sistemi i drejtësisë. Do doja të pyesja pak, sepse më gëzmoi fakti që ju keni qenë ish prokuror vet. Ka ndodhur që ju kanë kërcënuar në seancë? Po, ka ndodhur. Madje edhe kërcënim kur kemi dalë nga seanca, na kanë thonë, do vini me makinën tonë t'ju çojmë punë, po është kërcënime. Ti të shkosh me makinën panderë dhe kanë qenë dikush ata. Jo, i kanë thënë neve, eci në punën tonë, s'kemi gjë personale. Na kanë sharë. Madje kanë pas një rast që kanë kaluar gardën e sigurisë, kanë marrë dhe dosin, ka qenë një grua e agjituar. Unë zef, tham falë mbrapa dhe i kemi myu aty për aty. Kemi pas dhe fyrje, sharje, kanë dalë edhe nëpër media duke na kërcënuar. Por neve thashë edhe një herë, puna nuk është personale. Njeriu ka një moment patologjik quhet, që ngacmohet, se kur merret ndjekja penale është pak e rëndë. Ti merr një gjop nga policia në rrugë dhe mërzitesh. Palet merresh i panderur. Prandaj dhe prokurorët duhet të jenë të trajnuar, duhet të jenë të trajnuar në mënyrë të tillë që të reagojnë që domethënë të ketë një reagim të butë ndaj çdo reagimi të jashtëm. Pra të mos nxefesh, sepse të ke njerëz të acaruar. Por thash, prokurorët vetë dhe gjyqtarët sot janë në kushte mbierane. Sot kanë shumë çështje, nuk i studiojnë të gjitha dosjet. E kanë të pamundur, se është rradhuar numri profesionistëve. Ke rritje dosje, si mund t'i ndjekësh, ke 1000 dosje, si mund t'i zgjedh, nuk i lexo dot, është e pamundur. Pra këtu kemi arritur është sistemi i drejtësisë është degraduar shumë keq. Dhe personat që marrin me reformën në drejtësi kanë deformuar qëllimin e saj, e cili ka qenë ofrimi i drejtësisë qytetarëve. Aksesi në drejtësi i qytetarëve, lufta ndaj korrupsionit, njohja e mirë e ligjit penal dhe procedurial, njohje e mirë e konventës evropiane të drejtave të njeriut dhe të ligjit. Të gjithë nga këto të bijnë, se për shkak të ngarkesës aksesin në drejtësi. Dhe drejtësia më vjen keq ta them, është shumë herë më keq se në historinë e shtetit shqiptar nuk ka qenë kaq keq. Edhe në kohën që ka qenë lufta partizane, po të kemi parasysh, janë bërë gjyqjet partizane, gjoni njerëzit bëjë gjyqi. Pavarësisht se janë të kontestueshme politikisht, po praktikisht është bëjë gjyq, sot s'bëhet gjyq fare. Sot ka rast sistemi në tokë. Shikon një përplasje të jeshtur mes të jeshtur tani ajo ka marrë dhe zë, por të paktën si një klimë e tensionuar midis prokurorëve dhe avokatëve. E shikon këtë situatë të tensionuar, kjo edhe duke i mshuar faktit të luftës fort që po ndodh politik drejtësin, sepse kemi parë që spaku ka goditur një sër politikanësh, një situatë mjaft e nxehtë është bërë, tashmë vjen dhe një arrestim i një avokati. Shikon një klimë të tensionuar apo është thjesht një perceptim në opinionin publik? Tani është një klim se fati që po ndodhin ngjarjet një pas njëshme tregon që po sulmohen avokatët, po merren masa. Kjo është një klim që duhet ulur. Edhe drejtuesit e prokurorisë dhe duhet të komunikojnë komunikime zyrtare me drejtuesit e dhomës avokatisë të Shqipërisë, që tensionet e tij s'duhet shifet avokati si ushtar. Avokati është subjekt procedurial, ka detyrat e tij, merr detyrën, do paraqisi kërkesa, do bëjë mbrojtje. Mbrojtja mund të jetë nga më të ndryshmet. Kupton? Pra ne nuk mund ta nxjerrim institutin e mbrojtjes, sepse rënia e institutit mbrojtjes është rënia e demokracisë. Në moment që ti lë një person pa mbrojtje, i cënon procesin e rregullt ligjor, këtu ka rënë shteti. Pra mund duket si institut, ose avokatët se janë shumë marrënjë. Jo, avokati ka dinjitet, avokati nuk është sekser,
avokati zbaton me rregullsi Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe ligjet, dhe në veçanti ligjin për avokatin. Prandaj që duhen ulur këto tensione, avokati nuk është armiku i prokurorit, as i gjykatës, janë tre subjekte bashkë me gjykatën, subjektet të procedimit penal. Në çdo vend botës, avokati ka dhe vende të caktuara që me kontratë përkohshme mund të ushtrojë dhe funksionet e prokurorit, se ka ngarkesë, ka legjislacione që e pranojnë. Pra është njësi i ligjit. Pra nuk mund, kjo frym është e vërtet, normal, është një frym e keqe midis prokurisë dhe në një radhë dhe avokatët duken avokatët sikur që janë, avokatët bëjnë detyrën e tyre me korreksin mbas ligjit. Avokat, do doja të pyesja pak edhe si njëos i ligjit për një prej çështjeve të cilat ka krijuar shumë zhurmë në opinionin publik. Duket sikur presidenti i shtetit, zoti Bajram Begaj, po bën dy punë, në mëngjes bën punën e presidentit, në darkë bën punën e mjekut. Me kushtetut nuk i lejohet. Është e përcaktuar qartë që duhet të ketë vetëm një rol i cili është sa honorifik, por edhe shtetar. Pse ndodh që në Shqipëri dhe nuk respektohet kushtetuta? Çfarë i ka bërë politika, dhe këtu duhet ma shpjegosh nga ana ligjore, sepse kam parë shpeshherë që politikanët sa herë kanë dashur, kanë sulmuar drejtësinë, kanë sulmuar prokurorin, kanë bërë koka turku, prokuror, avokat, gjyqtar. Çfarë po ndodh me shtetin tonë që nuk njeh as institucionin më të lartë që është kushtetuta? Tani, kënë organet përgjithëse. Unë për shembull personalisht kam vënë re që shumë gjëra bëhen media. Thuan media ngjiten në deklarata politike. Prandaj dhe ju pyeta se dua të di. Tani lind pyetja, kush është organi që shkakton, që cakton ose përcakton konfliktin e interesit? Organet politike ose partitë politike mund t'i tetojnë i LGBTI-s. Lejohet sepse është organi i cili përcakton konfliktin e interesit. Pra ka një organ shtetëror që realisht, domethënë, që për mu fle gjumë. Pra fle gjumë. Sepse gjithë të çështje të procedura nga SPAK-u, i LGBTI s'ka bë asnjë kallëzim. I LGBTI është marrë me njerëzit e dobët, me ata që s'kan forcë, ndërkohë nga ana tjetër nuk merret me atë. Pra i LGBTI organet e shtetit duhet të funksionojnë. Është konflikt interesi ky apo jo? Se përcakton kushtetuta, duhet ta përcaktojë organi kompetent. E dyta, dhe diçka që vure re, lidhe nëse ka konflikt interesi për sa i përket punësimit familjarëve. Ti bëj kallëzim SPAK, vë lëvizje organet shtetërore, nëse ka dyshime. Por në qoftë se vihet në duke, duhet, domethënë, nëse vihet do janë organet që marrin një vendim, që ky lejohet bëj punë si mjek apo jo. Kaq është fare e thjeshtë. Është thjesht fare. Po vetë lëvizje, se neve çfarë ngjerën në deklarata politike i futin shame. Edhe aty. Aty, tash ti vjen lëvizje, të vetë është ligji për konfliktin e interesit. Dhe ligji për konfliktin e interesit nuk është vetëm kushtetuta, por është ligji. Vjen një